Alarmohet besnik Mustafaj, zbulon se çfarë po ndodh brenda Partisë Demokratike, ja çfarë rrezikojmë. Ish-ministri I jashtëm besnik Mustafaj ka komentuar zhvillimet e fundit politike. Ai tha sot se Partia Demokratike është në krizë së madhe duke e lidhur këtë me faktin se ka humbur një proces zgjedhor për herë të tretë. Nuk do të bëj një nekrologji të Partisë Demokratike. Unë jam një nga themeluesit e saj. Dua të them që një parti e madhe që humbet zgjedhjet për herë të tretë sigurisht që është në krizë shumë të rëndë, është shprehur Mustafaj. Ndalur të situata politike në vend, ajo shpresë se Shqipëria rrezikon zbatimin e demokracisë. Unë jam një kozmopolit në bindjet e mia dhe në qasjet e mia. Dua që të udhëtoj në përbot duke qenë I vendosur në Shqipëri. Fati I Shqipërisë dhe I politikës së saj. Dëshpërojmë shumë nga defektet që ka politika në zbatimin e demokracisë, por rrezikojmë të kemi një shoqëri apolitike. Këto shoqëri çojnë në minim të demokracisë, ka thënë ai.